Pra njësë presidentit të Kosovës dhe ati të Serbisë në New York, ja pati frikën Ramush Haradinaj. Andaj, kryeministri në detyrë po thotë se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shkoi që ta shpëtoi Kosovën. Po shtje për më rëndësi, sepse tash një vit e komujt me në zonë vejë për fikrish ata që kanë qenë duke provu me ndohë Kosovën. Kom shku dhe herë, mi u të rëgu që janë dhe jemi këto. Por, pa e përmendur me emër, presidentin Thaçi, Haradinaj e ka një përgjigje, kur pyetet se atë duhet që qëndrimi ti dhe të parit të shtetit të bashkërendohen. Unë shmuj me shku me përkrah idejet për ndajet venit tim, të unë e kom të tyrë me shku me i luftu ato ide. Një i të beson se veproj deri më tani. Po i kom lonë lash një ide me nda Kosovën. Me gjitha të, kë beson se tani një trujez është një projekt i ri. Tash të ketë edhe presione për një dotik republik në Kosovë. Këtë këthot se kundërshtoj në takim me emisarin Amerikan për Balkanin, Matthew Palmer, dhe me profesusin e përhershëm të Gjermanisë në Kombet e Bashkuara, Christoph Heusken. Atyre u tha se Kosova do t'a largoj taksen me mundësi njohje reciproke me Serbinë, andaj beson se Aleksandr Vučić duhet të veproj tani. Ata e kanë një kohë tash rreth 4 muaj pas zgjedhjeve tona, e deri në zgjedhjet e tyre, do të ishte mirë që ta shfrytëzonte presidenti Vučić këtë kohë pra për një ohje reciproke të Kosovës. Haradinaj pranoi se gjatë qëndrimit në New York nuk u takua fare me presidentin Thaçi e as me dikën nga Serbia.